2 ditë më parë televizioni Syrivision ka pasqyruar gjendjen në të cilën jeton familja Zenuni nga fshati Novoselle poshtme e komunës së Gjakovës. Nëna e re, 25-vjeçare Kristela, së bashku me 5 fëmijët e saj po jetoj në kushtet e mirëjueshme. Më të parë këtë rast, kryeqykuesi Dega në Gjakov ka kontaktuar me këforin italian në mënyrë që të dalin në ndihmë kësaj familje. Sot, këtë familje e vizitoi këfori italian Josia Mosou, të cilët në mënyrë vullnetare e ndihmuan me pakë ushqimore dhe veshmbathje. Kristela falendori këforin italian si dhe tha se kjo ndihmë sa do pak e ka lehtësuar gjendjen e familjes saj. Falenderoj tyve si ka nërë sot, për më ndihmu neve, për fëmijët e mi, i shova jo, avaj ju jep ma shumë, tanat. Tanat mija shava zoti, ju jep më të rem, falim njërë shumë për këtyve, si ka nërë me vizitu shpijen tem, fëmijët e mi, avaj ish për bleft, mjërës për juve, për këtyve kretë që ta shka ka ndihmu. Këtyre ndihmave ju gëzuan edhe fëmijët. A një gëzu? Po. Këfori italian ekskluzivisht miret me veprimtari humane. Ata përmes kryqit të kuq shpërndajnë ndihma nga më të ndryshmet, kushdo ditë një familje në Kosovë ndihmohet nga ta. Ky është një shembull se si duhet të tregohemi humanist dhe solidar ndaj familjeve të cilat jetojnë në gjendje të rëndë socioekonomike.